Vendimi i pushimit hetimeve nga Prokuroria Italiane për ish-ministrin e brëndshëm Sajmir Tahiri është administruar si provë edhe nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila e heton Tahirin për trafik droge në kuadër të grupit të strukturuar kriminal Habilaj. Ky vendim sipas burimeve pranë grupit hetimor tashmë është bërë pjesë e fashikullit të grupit të prokurorëve, të cilët prej më shumë se një viti po hetojnë ish-ministrin Tahiri. Pak ditë më parë ishte edhe Tahiri që së bashku me avokatin e tij e depozituan këtë vendim në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, duke e deklaruar se kërkojnë që akuza shqiptare të marrë një vendim. Prokurori i antimafjes italiane dhe prokurori i përgjithshëm i Republikës në Itali, në përfundim të gjitha hetimeve, i kërkuan gjykatës italiane pushimin e hetimeve për Sajmir Tahirin, sepse nuk ka asnjë lloj përfshirje në asnjë aktivitet të palishëm. Gjykata italiane miratoi kërkesën e prokurorisë së antimafjes në Itali dhe unë sot kam vendimin e gjykatës. Ndërsa Report Televizion ka mësuar se tashmë edhe Prokuroria Italiane ka përcjell këtë vendim palës shqiptare, në të cilin shkruhet se pas hetimeve ndaj ish-ministrit Tahiri, ata s'kan mundur të gjejnë prova dhe fakte që lidhin Tahirin me trafikun e drogës. Ndërkohë të njëjtat burime sqaruan se me administrimin e kësaj prove të re dhe disa përgjigje nga letërporosit brenda muajit nëntor, akuza shqiptare do të marrë një vendim nëse do ta çojë në gjyq si të pandehur ish-ministrin Tahiri apo do të pushojë akuzën si pala italiane.